Mendon që mund të ketë një afrim midis dy palëve për të përballur me qeverinë në 14 maj? Jo, është e pamundur, biles dhe ato tentativa për një bashkëpunim para sa kohësh, ishin para Kisharakit, unë i kam denoncuar dhe kam pretuar këtë grup si një kancer brenda Partisë Demokratike. Sot është triumfi i cinizmit me të që dëgjuam me Alibeën, është e papar sepse ai thot një moment po ashtu që do bëhen zgjedhjet në parti, po që pse një viti pse ka bërë zgjedhje. Kështu që Berisha u përpoq, nuk e arriti, do besin 6 mars, do hynë në zgjedhje me një tjetër sigur, dhe e kam thënë shpesh që në 14 maj betejë nuk është për të rrezuar Ramën, betejë është njëjtë, i jepet një shuplak e fundit grupit të cinikëve, që t'i hapet rruga pastaj një parti demokratike në pozicion për të përballuar Ramën në 2025-ën. Ajo është betejë finale.